Elhamdulilah Rabbil alemin was salatu was salam ala rasulillahi wa sahbihi ajma'in. Të ndëruar si prishet magia? Si shkatërrohet magia apo sehri? Ek çto më radh. Ka shumë njerëz të cilët ende nuk e kanë kuptuar mirë se si prishet magia si largohet shejtani, si prishet mësyshi apo syri i keq e kështu me radhë. Unë shumë herë që ditëm habitem pse njerëz akoma nuk e kanë kuptuar mirë, pra jo të gjithë, por ka nga ata të shumtë që nuk e kanë kuptuar se përveç me Kur'an nuk mund të shërohesh me diçka tjetër në mënyrën perfekte. Pra Kurani është ai i cili të shëron në mënyrën perfekte. Dhe njerëzit prap mendojnë edhe pse e kanë provu ndoshta rukjen, mendojnë me shku edhe me bë hajmalia ose me gjona tjera me mënyra të ndryshme. Jashtë Kuranit kemi thonë në shumë video, shumë herë kemi cekë që në magjia mund të prishet edhe me diçka tjetër. Shejtani apo gjeni nga trupi njëriut mund të del edhe me diçka tjetër përveç këndimit të Kur'anit. Dhe kemi spjegu si shëronë magjistari, në qëfar mënyre shërojnë magjistarët se të mashtruesit e kështu më radhë. Por, Unë dua të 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 flas vetëm pak në këtë aspekt për shkak se njerëzit nuk janë duke e kuptuar mirë ose nuk doën me kuptu që është edhe më keq. Akoma më keq është kur njeriu s'don me kuptu se po ta kuptoj se shërimi është vetëm në dorë të Allahot dhe shërimin Allahu e jep nëse e praktikojmë urnin e ti, do të ishte më mirë. Magjistari shëron, nëse i ka gjend e ti, ata dashamirët e ti, nëse janë më matë forë, sësa gjinë i cili, e, gjinë i këti personit të sëmuar, ka shku të një magjistar për të shëruar, dhe shëjtant janë matë forë, se kjo e dëbojnë nga trupi dhe kjo shërohet. E pas taj më ndonë se më ka shëru filani e kështë më rath. Edhe magjia është ta. Janë disa vezvese, disa persona të cilët janë vezves, kanë vetëm vezvese. Dhe kur shkojnë atje ai thotë le se s'pas ke kurxha, ai se të ka lënë kjo dhe i ka lënë, për shkak se ka pas vetëm vezvese, ka pas se nuk ka pas diçka tjetër, i ka kalu. Sepse ju kam u u, u liru, ju kam bështet në fjalën e këtij magjistarit ose mashtruesit edhe thotë më ka shëruar kë. Sidoqë të jetë në Kur'an çka ka pra dallim Kur'ani, si të shërën Kur'ani më mirë, është se janë disa raste të rënda, janë disa raste që që e vërtet të fuqishme dhe nuk shërohet me asgjë tjetër përveç me Kur'an. Kam dëgjuar shumë raste që disa persona i kanë thonë magjistarit, "A e merr përgjegjësi se do të më shërosh këtë familjar?" por dohet ta marrësh përgjësi, mos thuaj se unë po e marr përgjësi e pastaj mos më shëruj. Unë dua që ti ta shërosh. Edhe magjistari ka dhënë dorëheqje. Kur ka shku hoxha, hoxha i ka thonë, nuk e marr përgjësi unë, por unë e marr përgjësi ti ndihmaj. Dhe i ka bërë rukje edhe u shëru personi. Sa do që rast i që ka qenë rast i rënd apo i vjetër, e kështu me radhë. Pra magjistari e din që nuk mund të shëroj, edhe dorzohet, Në disa raste nuk dorzohet ma shtërën prapë. Magjia shërohet në shërim të plotë vetëm në Kur'an dhe jo në diçka tjetër. Magjia shërohet vetëm në Kur'an. Pra nëse shërohet njeri ju të dikush tjetër përveç Kur'anit, Atëherë nuk ka qenë, nuk është shërim i plot, prap mund të jetë diçka e përseritur ose diçka do të rikthehet ajo sepse nuk është shërim i plot. Ndërsa me Kur'an shërohet me një shërim të plot. Dhe mrena Kur'anit, pra në rukje, hoxalart din me recitu e, uh, din me recitu ato ajetet të cilat janë më përkatëse, për shambë. Nëse një njeri nuk është i qetë, hoxja ja këndon këtë ajet, thëtë. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين نكت الله عز وجل ثت باستايز بريتي الله تشتسين أذت تكبسمت آرت tek i dërguari dhe besimtart, wa anzala junuda lam taraw hadha ka zbrit ushtrin e tij që ju nuk i shehni wa hadhab alladhina kafaru they kan denu ata te cilet kan mohu pra qafirat, pa besimtar shejtan te kështu me radh dhalika wa dhalika jazao alkafirin kështu është dënimi i pa besimtarve pra qëllimi është te qetësimi që Allahu me zbrit qetësim tek ky person Edhe pse shkaqet e ajeti e këtij ajeti s'kan qenë normal, s'kan qenë për rrokje, por kanë qenë për, kan qen, për qetësim tek besimtarët. E pastaj po e zëm dikush ka frik. Dikush shkon te hoxha për shkak se ka frik. Çka thot hoxha? Cilin ajet ja kanë Ja kanë Kur'anin, por i kanë edhe Fa la te khafu hum, wa khafu ni inkun të mu'minin, Mas ju frikso një atyre, Allahu pa thot, Mas ju frikso një atyre, Mas ju frikso as kuj tjetër, Wa khafu ni inkun të mu'minin, Frikso huni nga on, Nëse jeni besimtar, E pas tajni besimtar, Kur friksohet nga Allahu Azzevajel, Shtohet trimiria, E shumë interesantë, Nëse ne friksohemi nga krijesat, shtohet frika. Nëse friksohemi nga Allahu Azza wa Jall, shtohet trimnia. Do të bëhemi më trim. Do të bëhemi më të guximshëm e kështu me radhë. Pastaj nëse ka seher, pra e dallon hoxha ose rukëgjiu i cili po këndon Kur'an, e dalën se ka ai person ka seher i thot jetët e seherit pra i thot ajet fjalë të Allahut i cili e, Allahu veti ka thonë, dhe janë fjalë shëruese janë Kur'an dhe shërojnë pastaj dikush tjetër vjen me një me një problem tjetër për shambon thot me prejke në shejtanit. الله ياك برا الله <hesitation> إيكاثون كتايت إذا هذا ركيزي دوت يعلى برا «الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتل يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا». ata të cilët, pra kuptimi i ajetit thot, ata të cilët kanë besu vriten në rrug të Allahot. E ata të cilët nuk kanë besu, ose kanë mëhu Allahon, janë mirë me taguta, aguta, uh, thëtë vriten fi se bilë shëjtan, janë vrit në rrug të shëjtanit, fe katilu e ulia e shëjtan, luftani e vliat apo pasuesit e shejtanit. In në kej dhe shejtani ka dhaifa. <coughs> Vërtejtë thot, intrigat, veprat dhe planet e shejtanit janë të dobta, pra shejtani është i dobt, e të regonë Allahu Azza wa Gjell, dobsin e shejtanit në krahësi me Allahun dhe fjallën e Allahot Azza wa Gjell. E për këtë arsye, Shërimi më i mirë është në Kur'an për shkak se është fjalë e Allahut Azza wa Jall dhe ja din dhimbtën se ku po i dham njeriu dhe ja shëron zemrën dhe ja ngjall zemrën dhe trupin dhe trurin e kështu me radhë pra Kur'ani është aq i mirë sa saqë e, e freskon njeriu shumë e ripërtërin njeriu në trupin dhe shpirtin e njeriu. Për këtë arsye nuk ka shërim më të mirë se sa shërimi me Kur'an. Pra kjo ishte fjalimi i sotit apo ligjërata apo dersi i sotit ë dhe do të takohemi inshallah herë tjetër. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.